Diamant Logistik është kompania kryesore transportit dhe logistikës në Shqipëri. Me më shumë se 30 vite eksperiencë, Diamant është kthyer në një model suksesi duke ofruar një gamë të gjerë shërbimesh dhe zgjidhjesh logjistike që përgjigjen nevojave dhe kërkesave të klientëve. Në rrjedhën e viteve kompania është specializuar në transportin ndërkombëtar të madhrave dhe kontenierëve, si dhe transporteve të veçanta të vështirësisë së lartë. Kjo kompani ofron transport ndërkombëtar madhrash nëpërmjet rrugëve toksore, detare ajrore, shërbim magazinimi, magazina doganore, agjenci doganore, si dhe shërbime ngarkim-shkarkimi me vench. Ajo themeluar në shkurt të vitit 1994 nga Perikli Goga, i cili kishte fituar një eksperiencë mjaft të gjerë në transport gjatë punës në portin e Durrësit në fillim të viteve 90. Ishin vitet e para të tranzicionit kur në Shqipëri mbërrinin ndihma materiale nga Italia dhe Goga pati mundësinë të krijonte kontakte të shumta me partnerë të rëndësishëm, ndër të cilët edhe Pier Giorgio Colombo, i cili u bën shtysa për krijimin e kompanisë, ku prej shumë vitesh është konsulent i saj. Përvoja që unë krijova në portin e Durrësit, një përvojë e cila nisi duke qenë për një periudhë për 2-3 vjetësh përgjegjës i një sektorit ngarkim-shkarkimit në portin e Durrësit, e më pas në zyrën e Këshillit Ministrave për shpërndarjen e ndihmave, ku unë çdo ditë bashkë me punonjës të tjerë bënim shpërndarjen e 300 kamionëve të ushtrisë italiane në ditë për shpërndarë ndihme në gjithë territorin shqiptar. Dhe kjo punë ishte e përditshme për rreth 3 vjet dhe kjo ishte një eksperiencë goxha e madhe për të kthyer në një spedicioner i cili arriti domethënë me punën e tij me fjalë të zhvilloj kompaninë. Diamanti është themeluar në 1994. Fillimisht ne kemi qenë me zyra në Porto me një kontenjer të thjeshtë dhe aty u mbaja edhe mjetet që fillimisht kisha kur krijuam këtë kompani. Mbas rreth 6-7 vjetësh, domthonë parku i mjeteve tona u zgjeruaj shumë, saqë edhe në Porto nuk kisha dot mundësi me ndihmën e autoritetet e portit, mjoftuan që unë duhet të largohesha patjetër. Për këtë arsye gjeta këtë vend këtu ku jemi sot, që ishte thjesht një tokë bujqësore gjithë zona këtu matan, por kishte një afrimitet me autostradën që po ndërtohej në atë kohë dhe kishte një rrugë e cila shkonte deri në breg të detit, me fjalë që ishte ndërtuar me asfaltume nga zona e Shijakut. Unë këtu jam vendosur në vitin 2000, kemi blerë tokën e parë private që ishte këtu, në sipërfaqe e vogël, që më vonë duke u rrit kapacitetet tona, arritëm të zgjeroheshim, për fat ishin toka të lira këtu krah, dhe krijuam një ndërmarrje me një sipërfaqe rreth 50.000 metra katror. Dhe gradualisht ndërtuam magazina, zyra moderne, të cilat sot na japin kënaqësinë e punës që kemi bërë gjatë gjithë këtyre 30 vjetëve për të parë domthonë se çfarë kemi ndërtuar domthonë nëpërmjet kësaj punës tonë. Diamanti lindi në port dhe ishte me fat që ishte në port sepse në ato fillime domthonë unë isha nga të parët që nisa këtë punë. Dhe kjo është edhe një nga arsyet domthonë që ne patëm një zhvillim të menjëhershëm. Sidomos në atë periudhë unë punova si spedicioner, më vonë si transportues, më vonë si logjistik, që jemi dhe sot. Dhe u mora fillimisht duke transportuar kontenjerët që vinin nga Kina nëpërmjet Triestes për shumë klient nga Tirana. Më vonë kur linjat u vun direkte me Shqipërinë, atëherë kjo punë me kontenjerët pak a shumë në ra, nuk ishte ajo që kemi pas bërë më parë, por gjithsesi ne ajo që na dha më tepër forcë si kompani ishin projektet. Do u kthyer pas në kohë rreth 3 dekada kur ju filluat të transportonit kontenjerët e parë nga Kina. A ngjante disi si një aventurë për një vend aq të largët gjeografikisht? Tregtarët shqiptar niseshin të gjithë për shembull para vitit të ri, 3 muaj përpara, ata nisin gati të gjithë me një avion. Shkoshin në Kinë, porositin fishekzar, lule, pemë vitit të ri, shumë gjëra. Dhe gjithmonë periudha e fundit vitit ishte shumë e ngarkuar me kontenjerë që duhet të bishim. Në atë kohë ishte vetëm një traget që vinte nga Triestja, një herë në javë, i cili pasaj u bë dy herë në javë, dhe neve nëpërmjet atij trageti kemi pru kontenjerët. Kontenjerët nga Kina vinin në portin e Triestës, prej aty ngarkoheshin në kamion, porta kontejner, dhe vishin në Durrës dhe në Tiranë, pasaj shpërndaheshin. Natyrisht, domethënë me ato fillimet tona ne çudina dukej domethënë që po punoheshim me Kinën, por Kina u kthy në një normalitet pune, e cila vazhdon dhe sot, domethënë, janë me mira kontenjerët që vinë nga Kina, natyrisht dhe ne si gjithë bota, sepse malli kinez kudo ka pushtu tregjet. Dhe tashmë është kthyer në një punë normale, të punosh me Kinën dhe të bashkëpunosh dhe me kinezët. Ajo që ne na dha më forcë ishte pjesëmarrja në projekte të ndryshme, ndërtime fabrikash, hidrocentrale,
termocentral, kërkim puse nafte, Diamanti u bë një nga liderët në transportin e peshave të rënda dhe ndoshta në atë periudhë kemi qenë të vetmit, të cilët arritëm të transportojmë deri në 105 tonë me mjetet tona. Dhe veprat të cilat janë ndërtuar në Shqipëri, pothuajse mbajnë dhe firmën e transportit të Diamant Logistik. Rruga arritjes nga një kontejner i vogël në një kompani të mirë strukturuar, model në sektorin e logjistikës, ka tërhequr vëmendjen e medias dhe ka marrë e vlerësim institucional. Jemi krenar për punët që kemi bërë, sepse kemi marrë pjesë në pothuajse të gjitha veprat të ndërtuara në Shqipëri këto 20-30 vjetët e fundit. Si në ndërtim fabrikash, në hidrocentrale, termocentrale, kemi marrë pjesë në kërkim puse nafte, në kërkime të ndryshme, dhe kjo na ka dhënë një eksperiencë tepër të madhe, ku dhe sot neve kuotohemi në kompanitë huaja, të cilat na drejtohen dhe na kërkojnë vazhdimisht shërbime në të gjitha sektorët ku merr pjesë dhe transporti. Diamant operon jo vetëm në Shqipëri, por edhe në mbar botën nëpërmjet një rrjeti të konsoliduar partnerësh. Eksperjenca e gjatë, kualifikimi i vazhdueshëm i punonjësve të saj, serioziteti, korrektësia, ndjenja përgjegjësisë dhe këmbëngulja për të realizuar me sukses transportin e madhrave të tonazheve të rënda apo me përmasa të mëdha, kanë krijuar besueshmëri tek Diamant Logistik. Kompania zotëron terminalin e saj logjistik plotësisht integruar me një kapacitet të madh magazinash dhe agjenci doganore të pozicionuar pranë portit të Durrësit dhe pak kilometra larg aeroportit ndërkombëtar Nën Tereza dhe kryeqytetit Tiranës. Ky pozicion strategjik ka mundësuar që kompania të ofrojë shërbime të shpejta, duke shërbyer edhe si një port për gjithë gjeografinë e Shqipërisë dhe të rajonit. Kompania është përfshirë në shumë projekte të përmasave kombëtare dhe ndërkombëtare. Diamant ka realizuar transportimin e tubave të projektit TAP, gaz sillësi transadriatik që përshkon vendin në një gjatësi prej mbi 200 km. Do të desha të ndalesha për këtë punë me bashkëpunimin që kam pas me kinezët në ndërtimin e 4 fabrikave të çimentos në Shqipëri, ku 2 kanë qenë në zonën e Fushkrujës, një në Borizan dhe tjetra në Baldrën. Ne bashkëpunuam me kompaninë kineze CBMI, e cila na besoi të gjitha transportet e pajisjeve, të peshave të rënda që arrinin deri në 140 tonë, dhe të gjithë atrecaturave që ata sillnin nga Kina. Gjatë bashkëpunimit me kompaninë kineze, CBMI, ne arritëm të kryojmë një përvojë shumë të madhe, ne patëm një bashkëpunim shumë të mirë, ata ishin tepër korrekt, domethënë ishin persona që dhe na ndihmuan, domethënë në punën tonë, dhe ne arritëm që të realizojmë të gjitha transportet në kohën që ishin parashikuar në projektet e tyre. Të gjitha këto punë, fillimisht domethënë nga dëshira e madhe dhe pasioni që kam pas për transportin, jemi përpjekur që t'i pasqyrojmë me fotografi, video, të cilat i ruaj me kujdes dhe janë një histori që brezat më vonë t'i shikojnë me kujdes. Ne me peshat e rënda kemi bërë dhe historinë në vendin tonë, sepse ne kemi arritur që në portin e Vlorës të shkarkojmë 240 tonë generatorët për petrol i fjerrë. Më kujtohet në atë kohë kur shkova tek drejtori i portit Vlorës dhe i thashi duhet të shkarkojmë 2 generatorë, 240 tonë secili, ai u habit dhe thashi komër djalosh, më tha, ne tha në portin e Vlorës, ne mund të shkarkojmë deri në 40 tonë, jo më tepër tha, se nuk mban. Por mbas një studimi që bëra me një inxhinier tepër të specializuar, Petraj Çerepi, i ndjer, arritëm që neve të planifikojmë që për të bërë transportin nga porti i Vlorës deri në petrolifer, do të përdoresh një mjet me 22 akse, të cilin neve e morëm nga Italia bashkë me një kompani italiane dhe u arrit që të shkarkoheshin 240 tonë në portin e Vlorës për të dërguar tek petrolifera dhe u dërguam me sukses. Kemi bërë punë gjatë madhe dhe unë e ndjej veten si një trashëgimtar i denjë brigadës me Delvinës që ka qenë në portin e Durrësit, që ka bërë transporte të transformatorëve. Kemi bërë të njëjtat gjëra, dhe ndërkohë natyrisht ne më kollaj sepse mjetet janë më moderne, ata kanë punuar në kushte shumë të vështira, në rrugë shumë të vështira, por të paktën trashëgimtari i këtyre punëve në portin e Durrësit ishte kompania ime. Natyrisht sot ka shumë kompani që vijnë dhe nga jashtë që realizojnë, edhe kompani shqiptare që mund të bëjnë tash transporte të peshave të rënda,
por duke qenë si fillim, ne më bën që të ndjehem krenar për arritjet që unë bëra, natyrisht jo vetëm, por me ndihmën dhe specializimin nga kompanitë e huaja. Transporte dhe spedicione bëjmë nga gjithë bota. Pra ne nuk kemi, domethënë, shtet të cilin neve nuk mund të realizojmë dot një transport. Dhe nga momenti i marrjes urdhrit, ne në 48 orë jemi në gjendje të ndarkojmë në çdo qytet të botës mallra për klientët tanë. Kështu që kjo realizohet natyrisht me partner, ne kemi mjaft partner ndërkombëtar, të cilët kanë organizime globale ku na kanë futur dhe ne. Dhe ne jemi në gjendje që me të marrë urdhrin kudo që të jetë në cilin do kontinent, ne brenda 48 orësh arrim që të marrim mallra për klientët tanë dhe t'i nisim drejt Shqipërisë me kontener, me anije konvencionale, me ajër. Ne punojmë dhe me avion me ajër. Aktualisht punojmë me Wizz Airin, ku marrim të gjitha pjesët e këmbimit, i dërgojmë në Gjermani, bëjmë rreth 10-15 spedicione në muaj për këtë kompani. Po ashtu kemi për edhe transportet të tjera dhe për puset e naftës me kompani ajrore ku kemi bërë edhe transportet të ndryshme, kargo, jo vetëm për Shqipëri, por edhe në përmjet shtetet e tjera pa marrë pjesë ne vetë direkt, mi fjalë. Kështu që këto punë, natyrisht nuk bëhen vetëm, bëhen me partner, ne kemi kriju në gjithë këto vite një besim të plot në partnerët ndërkombëtar, të cilët na besojnë çdo punë që kanë dhe janë të qetë kur ata ja japin, ja delegojnë këtë punë kompanisë tonë Diamant. Kjo, natyrisht, nuk është merit e imja personale, natyrisht që unë e kam udhëhequr këtë punë, por stafi gjithmonë i kompanisë Diamant ka qenë i specializuar, i dedikuar, i përkushtuar që t'i realizoj çdo gjë dhe jemi pa aksidente, jemi pa dëmtime. Diamant ka një potencial të jashtëzakonshëm për të qenë një nyje mjaft e rëndësishme logjistike, jo vetëm për vendin, por për mbar rajonin. Ndaj ne kemi investuar mjaft në implementimin e procedurave, në sisteme teknologjike të menaxhimit të magazinave transportit, si dhe ajo që është më e rëndësishme në burimet njerëzore. Diamant ka një bashkëpunim të ngushtë me Universitetin e Durrësit, ku studentët mund të kryejnë leksione të hapura pranë ambientit të kompanisë, si dhe shumë prej tyre, kryesisht ata të degës së navigacionit, mund të kryejnë praktika profesionale. Puna ime te Diamanti ka filluar që në moshë të re, që në fillimet e mia jam marrë me mirëmbajtjen e mjeteve, me rregullimin e tyre, me sistemimin që mjetet ishin në gjendje pune dhe të arrishin destinacion sa më të sigurt. Projekti që mund të quajmë më i rëndësishëm, si nga volumet, por dhe nga përgjësia, ka qenë projekti TAP, i cili zgjati për një periudhë 3 vjeçare. Periudhë kjo që çdo ditë ishte një sfidë me dhjetra transporte ditore gjatë ditës ose natës, në destinacione të shtrira gati në të gjithë Shqipërinë, si dhe koordinimin me tre nën kontraktorë njëkohësisht. Marr shembullin e TAP-it, kemi bërë transportin e mira tubave, në të cilët arritëm që për 2 vjet mos kemi një dorëzim me gërvishtje. Pra një tub mos gërvishtje, tuba 18 metra të gjartë dhe janë bërë 15.000 rrugë. Këto 15.000 rrugët, mi fjalë, janë bërë duke qenë pra 15.000 tuba duke mos pas asnjë gërvishtje. Ajo që ka unë kam bërë me këtë kompani ka qenë gjithmonë ideja për të transformuar dhe për t'ju përshtatur kove. Në qoftë se ne në fillim filluam si spedicioner, më pas si transportues, aktualisht jemi transformuar në logjistik. Logjistik, do të thonë ne marrim, propunojmë, transportojmë, propunojmë, zhdoganojmë mallrat e klientëve tepër potencial. Po t'ju marr rastin e kompanisë Gorenje që prodhon elektrodomestici, e cila prej 12 vjetësh punon, ne i bëjmë transportet, zhdoganimin, magazinimin e mallit dhe shpërndarjen. Kjo fal një strukture me 12.000 metra katror magazina, mbi të cila edhe magazina doganore, të cilat i japin frymarrje kësaj kompanie nëpërmjet logjistikës. Dhe kjo është ajo që është arritja më e madhe jona, të cilën vazhdojmë ta thellojmë duke ecur përpara drejt një logjistike dhe duke u larguar nga transportet normale, të cilat tashmë janë në konkurrencë me ata që janë vetë shofer, vetë padron kamionësh, të cilët me tarifat që kanë ne na konkurrojnë, por ama ne do të arrijmë të bëjmë diçka tjetër për nga ato që të tjerët e kanë të vështirë për të futur. Ndoshta kjo është edhe një nga sukseset e kompanisë tonë që ne gjithmonë kemi qenë një hap përpara të tjerëve për të gjetur rrugë, transportesh dhe asistence për klientët tanë. Ne vazhdojmë domethënë transportet me kinën nëpërmjet kontenjerëve, në linjat janë aktuale që i prekin Shqipërinë, nuk i ndahemi kinës në këto lloj transporte dhe gjithmonë tentojmë që të rrisim volumet marrëdhënë me ta, pasi shikojmë që aty ka mjaft hapësira për të rritur punën tonë. Mbështetur në traditën e familjes Goga për sportin, Perikli Goga, Ikli siç e thrasin miqtë, është edhe themelues i akademisë Goga Basket.
Zoti Goga vere që në angazhimet e kompanisë suaj ndër vite një vend mjaft transhishëm transporti. Ju keni krijuar një akademi duke dhënë një shembull të supermarketëve që investojnë në fushën e sportit. Është një shembull për të përgëzuar, ashtu siç ndodh me Ponarin që me kompaninë Sigal ka shumë vite që angazhohet dhe financon zhvillimin e sportit. Kam qenë një trashëgimtar i familjes e cila domthonë është marrë me basketbol që nga i mat, xhaxha im e tjerë që është me emër në basketbol, dhe të cilët më kanë nxitur, domethënë në periudhën që unë fillova biznesin edhe ta ndihmoj nga pak sportin e basketbollit në Durrës, ku unë me pak gjëra atje jam përpjekur me ndihmu. Dhe më vonë, pasaj bashkë me disa shokë na lindi ideja që dhe kushtet i kishim financiare për t'i dhënë një shtysë të madhe kësaj pune, krijuam një shoqat e çum përpara e nxitëm basketbollin Durrës dhe më vonë, duke parë që hapësirat në Durrës në pallatin e sportit atje ishin të kufizuara për ne, u kriju ideja për të ndërtu një kompleks sportiv, një pallat sporti, modest, 600 vëndësh, por tepër cilësor, i cili është i certifikuar dhe nga FIBA Europe dhe nga CEV i Europës i volejbollit, të cilat kanë organizuar te ky pallat kampionate europiane, si ai i volejbollit edhe ata të basketbollit. Tek ne janë organizuar dy kampionate europiane. Dhe ne takime ndërkombëtare, kombëtarët tonë ndeshet deri më sot i kanë kryer tek ne. Dhe njëkohësisht kemi një akademi me fëmijë, të cilët stërviten çdo ditë në basketboll dhe janë me rezultate. Me pasionin e veçantë për sportin dhe zemrën bujare, ka investuar për ngritjen e terreneve moderne sportive si fusha basketbolli, volejbolli, tenisi e të tjerë. Gjithashtu janë ndërtuar salla të mbyllura për shumë skuadra, pallati i sportit modern, si dhe pishinat, së bashku me ambientet e akomodimit për sportistët dhe për të gjithë vizitorët me kushte relaksi përreth qendrës. Do doja patjetër që t'i jepja një vlerësim maksimal krijuesit të këtij pallati fantastik, i Iglidit, i cili ka nderuar një emër të madh, një legjend të basketbollit, Dimitraç Gogën, që ka qenë plejada e parë më njëherë pas luftës që e ka ngritur emrin e basketbollit shqiptar në arenën ndërkombëtare. Goga ka të drejtë të ndihet krenar, pasi me skuadrën e meshkujve në Super League në vitin 2019 u shpall kampioni Shqipërisë, duke kthyer qytetin e Durrësit lavdin e basketbollit pas 60 vitesh.